Në kryqëzimet e kryeqytetit, të gjithë kemi parë ekrane ku shfaqen reklama të subjekteve të ndryshme. Imazhet që shfaqen të rreqin vëmendjen e kalimtarve. Po çfarë ndodh me drejtuesit e mjeteve përballë këtyre pamjeve? A janë këto ekrane një mjet shpërqendrimi dhe përpasoj burim aksidentesh? Për t'ju dhënë përgjigje këtyre pyetjeve, udhëtuam së bashku me ekspertin Arben Luzi në rrugën e Kavajës. Ai na shpjegon pasojat që mund të sjellin këto ekrane me imazhe lëvizse. Në qendrat e banuara nëpër kryqëzime të rëndësishme janë vendosur disa mjete reklamash të cilët japin reklama të erëpasueshme. Vendosja e këtyre mjeteve është të bërë në një formë të tillë që tërheq vëmendjen e drejtuesit të mjetit në afrimin e tij në kryqëzim dhe ajo mund të ketë edhe pasojat e saj. Edhe me ligj është e përcaktuar, vendosja e tyre nuk duhet të bëhet nëpër çdo kryqëzime. Ne kemi në disa kryqëzime kryesore të qytetit të Tiranës. Sipas tij, situata bëhet e rrezikshme gjatë natës për shkak të ndriçimit të këtyre ekraneve. Sot është kohë e vranët dhe dihet se edhe drita vetë është më pak dhe duket qartë se çfarë je. Po në orët e vona të natës kur errësira mbulon një pjesë të qytetit, se si duket ajo? Ajo duket më ndryshme dhe bëhet pengesë për drejtuesit e mjeteve e përpasoj mund të rris edhe riskun për një aksident rrugor. Por a ka një zgjidhje për këtë problematik? Drejtuesit e mjeteve duhet të garantohet, nuk duhet të ketë ndërprerje dhe të dritës dhe të rishfaqjes së saj, sepse ajo mund të sjellë pasoja edhe për jetën e njerëzve dhe qytetarve të cilët janë përdorues rruge në rolin e këmbëtarit.